Organizata jo qeveritare e cma ndryshe ka realizua një aktivitet në rrugën Besimshala të lagjës Jeta Re, ku përnder të shënimit të ditës botërore të Zogjve Shtegtarë, është vendosur një fole për lejlekë me qëllim që të kontribuohet në ruajtjen e biodiversitetit, njoftoi përfaqësuesja kësaj organizate Meral Bakiç. Ajo shtoi se ideja për realizimin e këtij aktiviteti ishte nga bashkëqytetari dhe aktivisti i mbrojtjes së zogjve dhe ambientit Liridon Shala, në shërbim të rritjes së numrit të lejlekëve dhe mbrojtjes së biodiversitetit jo vetëm në Prizren. Ideja për realizimin e këtij aktiviteti ka dalur nga Liridon Shala, gjatë takimeve të mbajtura me të, sepse ai me vite të tëra është marrë me mbrojtjen e lejlekëve. Rritjen e numrit të lejlekëve në vendin tonë dhe po ashtu për mbrojtjen e biodiversitetit është e rëndësishme që të ndërtohen sa më shumë fole, të krijohet habitat për ta. Fatkeqësisht në Evropë numri i lejlekëve të ardhura është shumë i vogël, domethënë ka shkuar duke u zvogëluar, kjo për arsye të ndryshimeve klimatike dhe humbjes së habitateve të tyre. Sidomos mbeturinat, plastika, çelçi të hudhura në mënyrë të pakontrolluar ndikojnë që ata t'i bartin ato në folje dhe të shkaktojnë lëndime në ta. Në anën tjetër, Liridon Shala ishte i lumtur për gatishmërinë treguar nga organizata e cma ndryshe për vendosjen e folez për lelek në këtë zonë të Prizrenit, të cilën tha ai mund ta shndrojmë në pikë turistike. Ai njoftoi se në Prizren ekzistojnë 7 fole të tjera për lelek, ndërsa 2 janë dëmtuar tërësisht nga personat e pandërgjeshëm. Sipas tij, vendosja këtyre foleve ndikon që edhe numri i lelekëve të rritet. Po, këta organizata e cma ndryshe kanë dëgju për idenë time, mandem kanë kontaktu, edhe së bashku kemi përmbyll këtë ide, e kemi realizu faktikisht, po kjo nuk do tjetë, kjo është e para, po nuk do thotë që ka me qenë e fundit, planifikojme i vendosë 4 tjera, me qëllim që ta shëndrojmë këtë rrugë edhe si pikë turistike. Këtu jam parë lejlekë, po në fakt, sa ka Prizreni lejlekë, këtu speci, sa janë? Momentalisht Prizreni që i kom identifiku janë 7 fole, kanë qenë 9, po 2 fole janë dëmtu, pra qëllim dhe po e qesim sot këto 8-ën, gjithë set janë domthonë 14 çifte, gjitha folet janë të banueshme, tashmë vetëm edhe kanë çelë ato. Kush pi dëmton? Njerëzit zakonisht i dëmtojnë. Vitin e kaluar kemi pas rast kur i kanë sulmuar edhe me armë, edhe ja kanë dëmtuar folin gjithashtu. Ka raste të ngjashme në përbot që janë realizu, ka pas për herë të fundit është edhe në Shqipëri që e kanë vendosur në Fier, përveç që kanë ardhur kanë pas edhe 5 elektri vitin e kaluar kanë nështu. Në Shqipëri tashmë veç poshtohen çdo vit. Pasionanti për mbrojtjen e zogjve Liridon Shala dhe përfaqësuesja e organizatës së cma ndryshe Meral Bakiç apeluan tek institucionet por edhe qytetarët që të mbrojnë zogjet dhe natyrën. Eci apelon apo bën thirrje institucioneve që të mbështesin projekte të tilla në mënyrë që të mbrojnë biodiversitetin dhe të zhvillojnë kulturën e vendit, po ashtu qytetarët duhet të jenë të ndërgjegjshëm që në mënyrë të mbrojnë apo të mos i dëmtojnë habitatet e tyre, sepse në një farë mënyrë mbrojnë edhe njerëzimin dhe ciklin e ekuilibrit natyror. Institucionet mund me punu edhe në edukimin e popullatës për rritjen e tyre, mandej mund me në bashkangjitë nisma të njëjta si kjo, por nuk dëmohen vetëm për lelek, mund edhe për specie të tjera, se cila ka rëndësinë vetë. Për praninë e lelekëve në këtë zonë të Prizrenit dhe vetëm mund të bindeni edhe nga pamjet që po u bëjnë publike përmes kësaj historie. Ndryshe organizatorët e këtij aktiviteti thanë se edhe në të ardhmen do të bashkëpunojnë në këtë lloj nismash në mbrojtje të zogjve dhe ambientit.